Basketbolistët e Teuta Basket, krenaria e qytetit të Durrësit, ka nisur sot një ditë intensive stërvitore. 24 orë për para ndeshjes me skuadrën e PE-s, përballje cila vjen në kuadër të ndeshjeve të kampionatit mbar kombëtar të basketbollit për meshkuj, ka kryer sot dy stërvitjet e fundit në pallatin e sportit Ramazan Njala. Trajneri i ekipit, Melzim Lazimi, thotë se atmosfera para ndeshjes është relativisht e mirë, sipas tij djemt po stërviten fort për të arritur një rezultat të mirë, dhe pse përballja me ekipin e PE-s është e vështirë. Gjendja e ekipit është e mirë relativisht, po rritemi ndeshje pas ndeshje. Luajmë ndaj një skuadre shumë të fortë si PE-a, me një buxhet të madh, po dhe me traditë shumë basketbollin kosovar. Ka lojtar shumë cilësor. Megjithatë, besoj se ne do të jemi gati që edhe të debutojmë siç duhet në ligën unike, të luajmë me dinjitet dhe pasaj të shohim edhe për një rezultat pozitiv. Ndeshja është goxha e fortë, megjithatë ne po përgatitemi në mënyrën më të mirë. Sot kemi dy seanca servitore, kjo është vetëm seanca mëngjesit. Do të përgatitemi edhe mbas ditës dhe nesër pasaj do të jemi gati besoj për të përballur ndaj PE-s. Pas një periudhe të vështirë ku për shkak të pandemisë së COVID-19 ndeshjet i janë luajtur pa praninë e tifozërisë, Lazimi bën thirrje për pjesëmarrje pasi ekipi ka nevojë për mbështetje. Tifozët janë një luajnë një rol veçantë për gjithë skuadrën. Ka qenë një periudhë gjatë pandemie ku me vërtet na kanë munguar dhe shpresoj që të jenë sa më të shumtë në pallatin e sportit për të na mbështetur. Kjo është faktori fush. Kemi nevojë për tifozët tanë, kështu që thirrja patjetër është gjithmonë që të jenë numër sa më të madh dhe të na mbështesin në këtë ligë mbarkombëtare ndaj një rivali shumë të fortë. Basketbolisti Frenki Lilaj thotë se grupi tashmë po konsolidohet nga njëra ndeshje në tjetrën dhe padyshim që me shumë punë dhe përkushtim rezultatet nuk do të mungojnë. Jemi shumë të emocionuar normalisht se kjo ligë është me vërtet e rëndësishme edhe për ekipin tonë, po edhe për ekipet shqiptare në përgjithësi, po e dim që të ndeshë e vështirë, do japi maksimumi dhe shpresojmë që të kemi rezultate sa më të mira. Si është gjendja e grupit? Gjendja shumë e mirë, po ecim mirë me njëri tjetrin, përmirësohemi ditë për ditë. Nuk kemi shumë kohë që luajmë bashkë në krahasim me ekipet kosovare, po jemi duke ecur me hapa të mira. Edhe basketbollisti Tamar Brus e sheh veten mirë me skuadrës dhe shpreson për një fitore në ndeshjen e nesërme. Atmosfera në ekip është shumë e mirë. Jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin si brenda dhe jashtë fushës. Besoj se kemi një lidhje shumë të mirë si ekip me njëri tjetrin. Mendoj se kemi një shans shumë të mirë për të fituar nesër. Kam shumë besim ke shokët e skuadrës dhe ke trajneri im. Mendoj që duhet të fitojmë. Djemtë e Detit, Teuta Basket do të përballen ditën e diel në orën 17 me ekipin e PE-s ndaj Adrianet i uron vetëm fitore.